Gjukata apelit kalon në burgu italianin Enrico Gazzo, 29-veçari në shpalu në kërkim dërkomtar për trafik të lëndve narkotike. Italiani Enrico Gazzo, njohur si narkotrafikanti një ton kokaine, është arestuar në rinas në 6 gusht të këti viti. 29-veçari rezulton të i shpalu në kërkim dërkomtar, pas indajti Gjukata e lartë e perus, ka vendosur masën e sigurisë arest me burgë për trafik në dërkomtar të lëndve narkotike. Në bashkëpunimi Italinë në maj të vitit 2008 Autoritetit peruane se kuestruan në Lima një nga kesë prej rreth një ton kokain, si pas ka rezultuar se gazo do ishte marë si nga kesës e drogës, e cila ishte e përzjerë me beton natriumi, e fsheur brënda 219 shantave dhe do dërgojë në Itali në përmjet porit të Livernos, nga adresa zyrtare e kompanisë së 29 vjeqarit, ishte njësër në përmjet i me kërkesa për marë në produktit beton natriumi, për të një të nëqështje në nëntor të vitit 2011, Enrico Gazo u arestua në Bielorusi, pas një urdhër arresti sërish të lëshuar nga gjukata peruane, por a i arriti të shpëton të ekstradimit pas kileve të afateve proceduriale, tash më pritet ekstradimin nërko trafikante të njohur drejt Perus.